pa largimin e Tiranës nuk ka dialog. Largimi i tij është kushti i parë dhe i panegocueshëm për nisjen e dialogut politik me Partinë Socialiste, dialog i cili duhet të çojë drejt një qeverie tranzitore me mandat për përgatitur zgjedhje të lira dhe të ndershme. Nuk kanë çaj bëjnë, nuk e ndryshojnë dot qeverinë me kapsolla. Nuk e ndryshojnë dot qeverinë duke kënduar hymnin Stonato. Nuk ndryshojnë dot. Sa do Stonato të këndojnë hymnin kombëtar, qeveria nuk lëviz. Vendi po shkon drejt për plasjes së sigurt, civile, absolutisht. Më falë, për i këthim në votës, ja vlen gjdo veprim. Tensioni politiku ritëndjeshëm javën që lanë pas, edhe pas një vendimi të Parlamentit të Hollandës që kërkon të rikëthimin e përkoshëm të vizave për Shqiprinë. 10 javë nga zgjedhjet e dekretuara vendore, akoma më pak nga vendimi i Këshillit Evropian për hapjen e negociatave, palët duken të barikaduara secila në qëndrimin e vet, e në vend të dialogut flitet për përplasje civile. Por çfarë ndodhi javën politike që lan pas? 9 partitë të qeverisë dhe opozitës në dhomën e përfaqësuesve në Parlamentin e Hollandës votuan mocionin për të pezulluar lëvizjen pa viza për shtetësit e Shqipërisë në zonën Schengen. 105 deputet nga 150 që ka dhoma e përfaqësuesve i kërkuan qeverisë që t'i propozojë Komisionit Evropian nisjen e procedurës së frenimit urgjent të liberalizimit të vizave për Shqipërinë. Ky vendim i një vendi themelues të Bashkimit Evropian tronditi opinionin në Shqipëri, të cilin e qetësoi së pari Ministria e Jashtme përmes një deklarate ku thuhej se Shqipëria nuk kishte shkelur asnjë nga kërkesat e Schengenit që të justifikohej një lëvizje e tillë, që sipas ministrisë kishte shkak atmosferën e zgjedhjeve për Parlamentin Evropian. Ambasada e Hollandës në Tiranë sqaroi se asgjë nuk ka ndryshuar për momentin me lëvizjen e lirë, por qeveria e saj është duke shqyrtuar hapat që duhet të ndërmarrë pas atij vendimi të Parlamentit. Përse vall një vend që i ka dhënë dritën jeshile në dhjetor 2010 liberalizimit të vizave për Shqipërinë, 9 vjet më vonë kërkon rikthimin e vizave? Cili ishte argumenti iniciuese së mocionit partisë në qeveri si e Kristian Demokrate, që mbështet nga partia e kryeministrit, por edhe të majtët partia socialiste? Konstatojmë që bëhet fjalë për një rritje të madhe të aktiviteteve të mafjes shqiptare në Hollandë, duke parë që këto organizata keq përdorojnë mundësinë e lëvizjes së lirë në Europë dhe zgjerojnë mëtej në rrjetin e tyre të shpërndarjes. Konstatojmë se hiqja e detyrimit të vizës ka qenë lidhur me disa kushte që pengojnë kriminalitetin të kalojë përtej kufive. I kërkojmë qeverisë të dorëzojë në Bashkimin Evropian procedurën e frenimit urgjent të liberalizimit të vizave me Shqipërinë, të ndalojë në mënyrë të përkohshme lëvizjen e lirë dhe të informojë dhomën e përfaqësuesve si po ecën procesi. Perspektiva e rikthimit të vizave gati një dekadë pas heqjes së tyre, padyshim që ka ndjeshmëri të lartë publike. Partia Demokratike, gjatë qeverisjes së të cilës u liberalizuan vizat dhjetorin e 2010-s, sot në opozit, e drejtoi gishtin e akuzës nga qeveria. Prej këtij tregusi të lartë nivelit të kriminalitetit me mbështetje shtetërore në Shqipëri, për fat keq, Parlamenti Hollandez votoi propozimin për rikthimin e vizave për qytetarët shqiptarë. Politika e Ramës është kërbaç për qytetarët dhe lëpirje për krimin. Majoranca reagoi fort, sepse në lojë së pari ishte perceptimi publik në një mjedis të polarizuar politik. Vetë ministri i jashtëm në detyrë Gent Cakaj bëri xhiron e medjave televizive. Ky vendim pasqyron më tepër disponimin politik elektoral që karakterizon Holandën se sa realitetin faktik që karakterizon Shqipërinë. Nga ana tjetër, ky vendim, dhe kjo është faktori dytë që dashta të sqaroj, nuk do të thotë tërheqje definitive të vizave për shqiptarët. Këtë duhet thënë qartë dhe zëshëm. Mocioni i parlamentit do t'i shkon për konsiderat qeverisë holandeze dhe qeveria holandeze pastaj mund t'a bartë çështjen tek komisioni. Duhet thënë se shifrat zyrtare të kriminalitetit në Hollandë për 2018-ën rendisin të parët polakët nga vendet e bashkimit Europian dhe marokenët nga jashtë bashkimi Europian si problematik. Shqiptarët janë shumë poshtë tyre me 470 procedime të regjistruara, edhe pse mes atyre procedimeve spikat trafiku i drogës. Në krahasimin e 7 viteve të fundit,
Rritja e aktivitetit kriminal të shqiptarëve në Holland nis në vitin 2013, për të arritur kulmin në 2016 e më pas kapsuar rënje. A është rritur emigracioni pa rregull dy fish në Holland? Jo. A është rritur dy fish numri i azil kërkuesve shqiptarë në Holland? Jo. A ka rënë bashkëpunimi mes Shqipërisë dhe Hollandës për kthimet? Jo. A është Shqipëria rrezik për sigurinë kombëtare të Hollandës? Jo. A ka nënvizuar Komisioni Evropian ndonjë lëkundje të Shqipërisë në kriteret që duhen zbatuar rregullisht gjatë gjithë kohës për të pasur regjimin e lirë? Jo, përkundrazi. Këto janë pesta. Dhe parlamenti mund të marrë çdo vendim që doj atje. Dhe ju thash, është iniciuar nga disa parti që shqiptarët i kanë kthyer në mish për top për qëllime elektorale. Po përse valla i qëndrim që kishte unifikuar 2/3 të deputetëve të Dhomës së Ulët në majorancë opozit, një ditë për aktiv votimi, një nga gazetat më të mëdha në Holland, në RS, publikoi një shkrim mbi kriminalitetin shqiptar, me shkas debatin e 11 prillit në parlament mbi mocionin e iniciuar nga Kristian Demokratët për rikthimin e vizave për shqiptarët. Mocion të ngjashëm në fakt kishte paraqitur edhe Partia për Lirinë, e cila rikthimin e vizave për Shqipërinë e shoqëronte me kërkesën që të refuzohej liberalizimi i vizave për Kosovën. Konstatimet e gazetës bëheshin me një burim zyrtar të identifikuar, prokurorin Otto von der Bell. Një shqiptar i arrestuar në Holland për drogë përdor gjithmonë të njëjtin justifikim, thot prokurori Otto von der Bell. Ai thot se po viziton Amsterdamin si turist, por nëse e pyesni se çfarë do të bëjë në qytet, ai nuk di të thotë ndonjë atraksion turistik. Një lloj ai nuk mban mend emrin e hotelit ku do të qëndrojë. E përse ai ka mijëra euro me vete? Paga mesatare mujore në Shqipëri është rreth 330 euro. Shenjat e parë erdhën 3 apo 4 vjet më parë, thot prokurori von der Bell. Numri i shqiptarëve të arrestuar ishte në rritje në Amsterdam dhe Rotterdam. Në fillim, thot prokurori, ti mendon rastet klasike, trafik droge, pastrim parash dhe armbajtje, por ndërkohë mbërrin kërkesa për asistencë ligjore nga Italia, Belgjika, Gjermania, Franca, Anglia dhe Suedia. Këto vende kërkojnë asistencën holandeze për të siguruar prova kundër shqiptarëve të arrestuar. Hetimet e policisë gjithashtu tregojnë se shqiptarët kanë arritur të ngrenë shumë shpejt perandorinë e tyre të drogës. Sipas von der Bell, kriminalet shqiptar kanë një prej bandave më të rëndësishme të drogës në Holand. Ata menaxhojnë linjat e drogës nga Amerika e Jugut, përfshirë Kolumbinë, drejt Holandës dhe Belgjikës. Kryesisht shesin kokainë. Droga vjen përmes porteve të Rotterdamit dhe Antwerpit e më pas kalon në Amsterdam, ku është qendra e shpërndarjes. Më pas kokaina e fshehur në makina e kamion kalon nëpër vendet e tjera. Mbështetësit atë emocioni që debatit në parlament reflektonin shqetësimet e prokurorisë e policisë, që si pas tyre u kishte kërkuar frenimin e lëvizjes për shqiptarët. Interesant që ndrimi i partisë së kryeministrit Rutte, që e miratonte si një sinjal drejtuar Shqipërisë për një shqetësim që e konsideronim serios. Mendohet se në Holland banojnë 6 herë më shumë shqiptar ilegal se sa numri zyrtar. Përveç kësaj shtrohet dhe problemi personave që ngjiten në kamion për të kaluar ilegalisht në Britani. Kriminalët shqiptar në Holland janë shumë. Problemi që lind kur policia haset me ta është se pretendojnë që janë thjesht turist. Policia e ka të pamundur të marrë masa për këtë grup në bazë të ligjeve ekzistuese. Thuhet se nuk i kthejmë dot se Shqipëria pas ka ligje jo humane. Për këtë arsye, mendojmë se duhet nisur procedura e frenimit urgjent, e cila lidhet direkt me rivendosjen e vizave. Duhen vënë vizat përsëri që njerëzit të kontrollohen dhe të dihet kush hyn e kush del në vend. Holanda ka gabuar që ka lejuar liberalizimin e vizave për shqiptarët. Ajo nuk duhet të lejoj për kosovarët. Liberalizimi i vizave i ka sjell këto rezultate negative. Pse ministrat dorëzohen para kohe, përpara burokracisë së Brukselit? Duhen ndërmarrë hapa urgjent në mënyrë që të binden edhe shtetet e tjera të Bashkimit Evropian për këtë problem. Nga ana politike, un kam dyshime nëse rivënja e vizave është efektive, por dua të dërgoj një sinjal në Shqipëri që të besojnë se ne e kemi seriozisht, edhe pse nuk kemi mbështetje në Bashkimin Evropian. Ne duhet të jemi më realist në atë që kërkojmë. Duhet të ndërgjegjësojmë shqiptarët që dhënia e vizave nuk është ende një e drejtë e paluajtshme dhe mund ta humbasin atë.
Populli shqiptar është një nga popujt që ka vuajtur më shumë faktin që s'ka mundur të dalë jashtë kufive. Kemi parë artikuj për shqiptarët dhe tregtin e drogës. Edhe vite më parë pati mesazhe të tilla nga gazetat. Reputacioni i mafias shqiptare po rritet, ndaj janë tre parti që kërkojnë një procedurë të shpejtuar, por mendoj se këto masa nuk funksionojnë. Unë e shoh zgjidhjen e problemit në bashkëpunim, shkëmbimin e informacionit dhe arrestimin e kriminalëve edhe me ndihmën e Europolit, prokurorisë dhe policisë. Është detyrë edhe jona të kontribuojmë për një shtet shqiptar pa korrupsion. Shqiptar duke u thuar e studiuar mund të kontribuojnë më shumë në një shtet të reformuar. Shumë shqiptar na bëjnë të jetojmë në një vend të pasigurt. Kjo situatë ka filluar në vitin 2010 pas liberalizimit të vizave. Mendohet që janë 20.000 shqiptar në Holandë. Mendohet se gjysma e botës së krimit janë shqiptar, që si hapin rruga skujt. Policia kërkon me urgjencë rivendosjen e vizave. Shqiptarët e rregullt janë të mirëpritur, por njerëzit duhen kontrolluar me anë të vizave. Ndaj, qeveria duhet të shtyp frenat. Cila është pika ku po qëndrojmë, sepse fati vendit ton që nga në duart e partisë në qeveri, do e bëjmë apo jo këtë zgjidhje, do e mbështesin policin apo jo. Ju duhet ta diskutoni këtë çështje në Bruksel. Unë po i kërkoj ministrit të jashtëm të qëndroj pranë drejtësisë dhe policisë dhe mos t'i lërë ato në baltë. Këshilloj që ministri të shohë kush janë partnerët e tij, ne e jo Brukseli. Dukshëm kishte një presion të deputetëve ndaj qeverisë, dy ministrat e të cilës, jashtëmi i partisë së kryeministrit Rutte dhe i sigurisë, i partisë Aleate Kristian Demokrate iniciuese e mocionit, u shprehën kundër. Kemi marrëveshje me Shqipërinë dhe kriteret e marrëveshjeve monitorohen. Kërkesa për heqjen e vizave nuk ka shans të aprovohet nga Bashkimi Evropian dhe është kundërproduktive. Udhëtimet e lira në Europë shihen si domosdoshmëri në Komunitetin Evropian dhe parë në këtë prizëm kërkesa për rivendosjen e vizave nuk do të gjejë mbështetjen e shteteve të tjera. Shqipëria i ka përmbushur kushtet e vëna. Në dhjetor 2018 është raportuar nga Komisioni, i cili i sheh se ka nevojë për përmirësim, por për momentin Shqipëria i ka përmbushur kushtet e vëna. Deri tani Shqipëria ka bashkëpunuar për kthimin e shtetasve që udhtojnë ilegalisht. Nëse heqim vizat, kjo gjë do të ketë ndikim në Hollandë dhe Shqipëri. Ne duam që bashkëpunimin ta ruajmë, në të njëjtën kohë duam ta ndihmojmë Shqipërinë të reformohet dhe të përmirësojë sistemin e saj ligjor, sepse edhe Shqipëria ka aspirata për të hyrë në BE. Për të arritur këtë, ajo duhet të arrijë më tepër, të plotësojnë kushtet që të mund ta mbështesim. Problemin më të madh e kemi në tregtinë e kokainës në Amsterdam dhe Rotterdam dhe të marijuanës në Limburg. Kam folur me shefin e policisë së Limburgut, Amsterdamit, dhe theksoj se duhet t'i kushtojmë vëmendje krimit në përgjithësi. Shumë shqiptar vërtet udhtojnë me pasaporta të falsifikuara, por ne kemi oficerët e kontaktit, si ai që është aktualisht në Shqipëri dhe na jep informacione konkrete. Është rritur bashkëpunimi me Europolin. Po të shohësh shifrat, kriminaliteti ka rënje. Në vitin 2016 ishin 710 persona të dyshuar. Në vitin 2017 janë 499 dhe në vitin 2018 janë 476. E shoh zgjidhje në ndihmën për reformat në drejtësi, bashkëpunimin dy palësh, po ashtu ndarjen e informacionit nëpërmjet Europolit edhe me oficer bilateral. Kemi punuar që Shqipëria të nënshkruajë të drejtën e raportimit për transaksione financiare të dyshuara dhe rezultatet janë pozitive. Duhen parë efektet e Brexitit për zhvendosjen e mafias shqiptare, por është bërë një studim i thjeshtë që nuk ka arritur në përfundimin se çfarë do të ndodhë. Nuk ka lidhje midis heqjes së vizave dhe kriminalitetit. Kriminalët do e gjejnë rrugën edhe nëse vendosen vizat. Pa dyshim që procesi aktivizimit të një kërkese të tillë në Bashkimin Evropian nuk është as pak i thjeshtë, e krehu i shtetit shqiptar kujdeset të vërejë se kjo ndodh për herë të parë. Akti i parlamentit holandez është i pa precedent, sepse në dijenin time nuk ka ndodhur që më parë të kemi një mocion të tillë për një vënd tjetër, të paktën të Balkanit të Perëndimor apo të rajonit ton. Presidenti i Republikës madje ka informacione të njëjta me ish-kryeministrin Berisha për vende të tjera që po mendojnë të njëjtin mekanizëm. Sigurisht që është një këmban alarmi për të gjithë ne për të reflektuar në mënyrë që të japi mesazhe shumë të forta më konsistente në drejtim të luftës kundër krimit organizuar, që është një shqetësim jo vetëm për Hollandën, por edhe për disa vende tjera të bashkimit evropian, apo për Britaninë e Madhe. Kjo mbështetet një raport të organeve lizbatuese të vitin 2017 dhe në vazhdim, por kemi dhe një deklarat të Departamentit Shtetit, Shqipëria,
qendër operacionale e krimit organizatave kriminale ndërkombëtare. Janë vendet të tjera që po e konsiderojnë këtë vendim. Edhe e kam nga burime shumë serioze, janë vendet të tjera që po konsiderojnë kërkesen për vendosin e vizave për shqiptarët. Nuk është as pak i lehtë materializimi i rikthimit të vizave, dhe opinionin shqiptare qetësuan edhe dy ambasadorët Bashkimit Evropian. It is clear that it's important to say the Dutch government. Në fakt është shumë e rëndësishme për të përmendur një gjë tjetër, që është vetë qeveria holandeze në debatin që patën në parlament, nuk është shprehur që ka një lidhje të qartë ndërmjet udhëtimit pa viza dhe krimit të organizuar. Prandaj, do të nevojiten të dhëna dhe statistika në mënyrë që mund të arrijet kjo lidhje, e cila nuk është vërtetuar ende. At the moment is not proven. Beto, secondo me non è una misura. Sipas meje, nuk është një masë justifikuar nga motivi që u ngrit nga parlamenti holandez. Megjithatë, çdo vend ka të drejtë të ketë mendimin e tij dhe i takon Komisionit Evropian pastaj të përgjigjet kërkesës. La Commissione poi a rispondere a questa richiesta. Por nëse rikthimi i vizave nuk ka gjasa të ndodh, ai vendim i parlamentit të Holandës është padyshim një lakmues për qëndrimin e 2 muajve më vonë. Për hapjen ose jo të negociatave të antarësimit me Shqipërinë. Peshën e parlamentit holandez e shpjegoi në Tiranë së fundmi vet ministri për drejtsinë dhe sigurinë. We will as government discuss. Ne si qeveri do ta diskutojmë dhe do të vendosim bashkë me parlamentin në Holandë. Së pari nga të gjitha kontaktet u shoh që qeveria e Shqipërisë po punon për këtë ndërmarrje monumentale, siç është reforma në drejtësi. Kjo tregon se qeveria shqiptare është serioze për të arritur atë që ka thënë Komisioni. Pas këtij vendimi të Holandës, ish-kryeministri Berisha flet për një refuzim edhe këtë vit të hapjes së negociatave nga Këshilli Evropian. Cili është pasoja tjetër katastrofale e kësaj? Nuk ka hapje negociatash me këtë. Kjo mbyll çdo shans. Shefja e diplomacisë së Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, në seancën e fundit të Parlamentit Evropian, që do i nënshtrohet rinovimit si çdo organ tjetër i Unionit, nga zgjedhjet e 23 deri në 26 maj, premton përpjekjen për herë të katërt për hapjen e negociatave. Mund t'ju them që unë angazhohem personalisht që kjo të ndodhë në qershor, pa shtyrje, në bazën e punës së kryer. Ne kemi thënë që është një proces bazuar në merit, atëherë ne duhet të konsideroj meritën. Mendoj se do të jetë një gabim i madh strategjik dhe një provë dritshkurtësie nëse vendimi shtyhet ose nuk merret në bazë të vlerësimit të meritës. Edhe pse koha ka treguar se fuqia e Komisionit Evropian nuk shkon dot përtej atyre deklaratave. Për kryeministrin përgjegjësia në përmbushjen e detyrave mbaron me rekomandimin pozitiv të tij. Pjesën tjetër e kanë vende si Holanda, që kryeministri ka luksin të ridikulizojë. E di që propagandë bëi kur donte Bullgaria të hynte në këtë proces. Nuk mund t'i pranojmë ata, thoshin holandezët, se janë vendi që kanë bërë atentat papës. Në Holandë, thuaj, ata i kanë bërë atentat papës. Imagjino. Duke mos qenë as katolik. Kështu që në këtë Europë jetojmë, këto janë kushtet, nuk i përcaktojmë ne kushtet, ajo që ne kemi në dorë është bëjmë detyrën tonë. Unë kam lexuar që jo kjo është mikesha e këtij, jo ky ka nuk i hy fare asaj gjë. Pavarësisht se nuk dyshoj fare që mund të jetë edhe një kontribut sado i vogël i Partisë Demokratike Rrugore në këtë proces, pasi ata në të gjitha rrugët e Europës ku gjen një njerëz për të folë, nuk lënë gjë pa thënë për Shqipërinë. Gjë pa thënë për Shqipërinë. Fatmirësisht, procesi i integrimit për sa na takon ka kritere objektive. Ne do të ishim përgjegjës dhe do të jemi përgjegjës si qeveri dhe do të japim llogari në rast se Komisioni Evropian thotë që nuk i keni plotësuar detyrat. Por në rast se Komisioni Evropian, që gjykon mbi fakte, gjykon mbi të dhëna faktike, jo mbi humoret elektorale të një vendi apo një vendi tjetër, jep përsëri rekomandimin pozitiv, pa kushte, sikundër e paralajmëroi Komisioni Rehan, ne e kemi bërë detyrën tonë. Në vend vijon tensioni i brendshëm, asnjë lëvizje nuk duket në horizont, secila palë tregon forcën në pushtet e opozitë me një kokëforësi befasuese. Nuk kanë çaj bëjnë, nuk e ndryshojnë dot qeverinë me kapsolla.
Nuk e ndryshojnë dot qeverin duke kënduar hymnin stonato. Nuk ndryshojnë dot. Sa do stonato të këndojnë hymnin kombëtar, qeveria nuk lëviz. Nuk e ndryshojnë dot qeverin duke kërcënuar, duke shantazhuar, duke penguar, duke blokuar. Vendet poshtë të deputetëve të Partisë Demokratike dhe LSI vazhdojnë plotësohen me emra nga listat e tyre. Panorama u plotësua të njëjtën e javës politike që lan pas me krijimin e dy grupeve të reja parlamentare. Tashmë kryeministri replikon me Rudina Hajdarin, ndërsa mesazhet i ka për opozitën jashtë kuvendit. Sa do e kompromentuar apo e korruptuar tjetë kjo majorancë, qëndrimi jonë është një, që ne nuk duam në asnjë lloj mënyre ta bojkotojmë zgjedhjen, çfarë do të zgjedhë, po përfshirë zgjedhjet e 30 qershorit, që unë shikoj që në fakt koha nuk është në favorin ton, po ne do përpiqemi në çfarë do lloj mënyre që opozitarëve në këtë vend, demokratëve në këtë vend, mos i lëmë një vend bosh në këto zgjedhje. Ne kemi mundësi së bashku të adresojmë në kodin penal shumë shpejt disa masa të reja për shitblerjen e votës. Ashtu si kundër, ne këtu do të vimë shumë shpejt me ligjin kundër shpifjes dhe për të rregulluar të gjithë aktivitetin e medjave online. Se s'kemi çfarë bëjmë. Kemi një parti demokratike parlamentare, kemi edhe një parti demokratike rrugore. Me partinë demokratike rrugore, jemi gati të gjejmë mënyrën që të diskutojmë në një pit stop në parlament. Por nuk mund dalim në rrugë edhe të bëjmë garë se kush hedhë më shumë kapsola, a i ka drejtë. Këtë se bëjmë. Jemi për para një njeriu i cili për pushtetin e ti është gati, jo vetëm talët me gjithë shqiptarët, por është gati të shkatëroj bazat e bashkëtesës demokratikin këtë vënd. Pra gjithë këj kuadrë e bën këtë, që aje që anë ftes, e bën diçka që nuk ka kuptim, dhe mbi gjitha është diçka për të hedhur në kosh pa u marë farë në konsiderat. Këta njerës nuk kanë tagër për fajsimi dhe ka që thjeshtë në mbyllet këtu qështje. Vendimi i parlamentit flet për një komision të reformës bipartizane, konsensuale, dhe mbushja me elementet cilët nuk përfaqësojnë askënd politikisht përveç se vetes vet, nuk prish praktikisht edhe vendimin e, pra thyen vendimin e parlamentit. Afati ligjor për regjistrimin e partive për vendoret e 30 qershorit përfundon më 21 prill, për koalicionet më 1 maj, dhe listat e këshilltarëve në 13 maj. Historia po përsëritet, e ashtu si një vit më parë, Lulzim Basha shpallë se opozita nuk do të hyjë në zgjedhje në këto kushte. Partia Demokratike do të futet në zgjedhje vetëm kur të garantohen kushtet për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Jo vetëm kaq, por Partia Demokratike angazhohet të pamundsoj çdo krim tjetër elektoral mbi shqiptarët, si zgjedhjet e vitit 2017, tashmë dokumentuara edhe nga Prokuroria Shqiptare, si të dhunuara nga bashkëpunimi kriminal Edi Ramës me kuporin mafioze. Po si një vit më parë, ndërkombëtarët po frenojnë bojkotin e paralajmëruar nga Partia Demokratike. E ngarkuara me punë ambasadës amerikane në Shqipëri, nxiti çdo parti përfshi opozitën politike që të regjistrohet në zgjedhje. Ajo vlerësoj edhe opozitën e re në parlament, si sinjal se kuvendi është funksional, pavarësisht djegjes së mandateve. Përshëndes hapat konstruktiv të opozitës në parlament, të cilët formalizuan më tej pranin dhe pozicionet e tyre si deputet. Formimi i grupeve parlamentare do të forcoj më tej aftësinë e tyre për të përfaqësuar zgjedhësit e tyre si antar aktiv të parlamentit. Parlamenti i Shqipërisë vazhdon të funksionojë. Ky vazhdim i proceseve parlamentare përfshi hyrjen e deputetëve të ri, zhvillimin e debateve dhe miratimin e ligjeve është shenjë e vazhdimësisë dhe stabilitetit të këtij institucioni të rëndësishëm demokratik. Një ditë para këtyre deklaratave, ish-kryeministri Berisha kishte bërë paralajmërimin e fortë. Vendi po shkon drejt përplasjes së sigurt, civile absolutisht. Më fal, por rikthimin e votës ja vlen çdo veprim. Partia Demokratike është një betejë për jetë e vdekje me armikun më të egër të kushtetutshmërisë, të ligjit, të votës dhe rendin që është Edi Rama.
Pa dyshim që një artikulim i tillë do të rrisë më tej tensionin, që edhe pas tre dekadash demokraci, zëvendëson thirrjet e përsëritura të ndërkombëtarëve për dialog mes palëve. Javën politike që lan pas, nënkryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka aludoi për një lëvizje nga jashtë. Arroganca që shprehet publikisht është edhe underground, nuk ka komunikim, asnjë komunikim deri në këtë moment, por ka lëvizje nga qarqe që publikisht mund duket jo shumë të bujshme dhe të bëjnë zhurmë, si që bëjnë për shumë Bashkimi Evropian apo Komisioni Evropian, por që kur lëvizin fort. Unë shpresoj që të na çojë ndiku, sepse përndryshe ana tjetër është shumë e errët. Komunikimin pas kuintave me Ramën e hedh poshtë edhe Sali Berisha. Thonë që ka negociatorë që shkojnë sa të Basha, sa të Palët, sa të Rama ndoshta, sa të... Ka një situatë të tillë? Absolutisht jo. Dhe këto i përhap Edi Rama, i sfazur nga situata që ka krijue dhe përpiqet të trilloj, të krijoj çdo lloj rrethane në mënyrë që të qetësoj sa do pak shpirtat e trazuar të njerëzve të ti, të cilët e them, ka shumë prej tyre, dhe unë i përshëndes për qëllimin, janë jashtëzakonisht të shqetësuar për situatën që ai ka krijuar. Nuk është sekret se të paknajqurit në grupin socialist nuk janë vetëm nga radhët e ministrave të larguar pa pritur nga kabineti qeveritar. Paknajësia lexohet edhe tek indiferenca për të përcjellë në publik mesazhin e një majorance të fortë, edhe kur Holanda i jep një goditje 2 muaj para negociatave. Përshëndetje gjithë. Një figurë me përvojë politike socialistëve si Arta Dade nxit kolegët e saj brenda majorancës që të bëjnë një lëvizje për vendin dhe jo pushtetin. Është majoranca më së pari e interesuar që të zgjidhet kriza politike, sepse majoranca nuk po qeveris. Pra kemi një majorancë monopartiake tashmë dhe nuk po qeveris. Dikur Partia Socialiste mendonte që mund të sakrifikonte pushtetin për të bërë shtetin, ndërsa tani forcat politike mendojnë të sakrifikojnë shtet për të mbajtur me thonjë pushtetin ose për të ardhur me rrugë edhe të gabuara drejt pushtetit. Kështu që unë besoj që për sa kohë që mungon vullneti politik, dhe këtu dua të inkurajoj kolegët e mi që ndodhen në grupin e majorancës, duhet bërë një lëvizje, zërat nuk kanë munguar, kujtoj Ditmir Bushatin që bëri thirrje për dialog, ne duhet ta gjejmë forcën që brenda Shqipërisë të mendojmë për interesat madhore të vendit dhe të hapim urgjentisht dialogun. Tek socialistët e pakënaqur e kanë një pjesë të vëmendjes publike tashmë edhe Lulzim Basha. Pa largimin e Edi Ramës nuk ka dialog. Pa largimin e Edi Ramës do të vazhdoj përballja në të gjitha format dhe mënyrat mes qytetarëve të dhunuar dhe një grushti dhunuesish, një organizate kriminale që ka zaptuar sot kupolën e shtetit, drejtësinë, parlamentin dhe një nga partitë kryesore në vend, Partinë Socialiste të Shqipërisë. Prandaj largimi i tij është kushti i parë dhe i panegocueshëm për nisjen e dialogut politik me Partinë Socialiste, dialog i cili duhet çojë drejt një qeverie tranzitore me mandat për përgatitur zgjedhje të lira dhe të ndershme. Lulzim Basha dukshëm po kërkon konsensus kombëtar dhe ndërkombëtar me numrat në shesh. E bëri edhe në protestën e 9-të, të tretën para kryeministrisë më 13 prill. Ky muzg është muzgu i bashkimit më të madh shqiptarëve mbi rënojat e pushtetit kriminal të Edi Ramës, Ramaik. Unë, Partia Demokratike, e di fare mirë se ky mandat besimi që vjen shkon për te nevojës akute për një rotacion të përjeshëm politik. Panorama në vendin gjetë asaj të para një viti, por tensioni është më i lartë, edhe vendosja aktorëve është e njëjtë, qeveria e ndërkombëtarët në një anë, e opozita në tjetrën, që tashmë flet për konflikt social. Tre dekada demokraci, historia përsëritet, e dialogu nuk konsiderohet si opsion. Mirë dita, nderuar qytetarë, normalisht sot do të ishte
e mbara që edhe unë edhe ju i kushtoshim jetës tonë familjare, të ishim ja 2 orë për familje dhe për gjëra tona të përditshme, por që nga thënë që 10 vjetën duhet të dalim për të folur, për diskutuar dhe për të njoftuar disa gjëra që nuk i përkasin normales.